Linda, përshëndetje. Ekipi ABC News ka udhëtuar në këtë moment edhe jeni në Larisa. Cila është atmosfera aty në këtë heshtje zgjedhore? Në fakt, Kostana, është e trishtë që të vish dhe të hysh në qendër të Larisës, sepse duhet të kalosh nga Hekurudha, ku ndodhi aksidenti tragjik, ku humbën jetën 10 ra të rinj, shumica prej tyre ishin student. Dhe në fakt është një aksident për të cilin vazhdon të flitet shumë dhe i cili mund t'i kushtoj vota kryeministrit Mitsotakis, i cili sot në fakt ka pasur edhe një paraqitje, një kafe publike, nëse mund t'a quajmë kështu, ku është shprehur entuziast, ka qenë më entuziast se sa në vitin 2019, kur fitoj zgjedhje duke i marë postin e kryeministrit, shefit ose kreut të Sirizas, Alexis Tsipras. Ndërkohë këtu në Larisa ne kemi biseduar edhe me qytetarët shqiptar, të cilë, një pjesë e mire të cilve kanë shumë vite që jetojnë këtu, po thuaj 3 dekada, dhe që tashmë edhe kanë biznesin e tyre, punojnë, janë shumë mirë të integruar. Kemi biseduar për problemet kryesore me të cilat përballen ata dhe janë në fakt dy problemet të mëdha. E para, zgjatja shumë në kohë e marrjes dokumentave greke. Kemi parë edhe kemi biseduar me qytetarë që kishin aplikuar që në vitin 2001 dhe nuk i kanë marrë ende, pra kanë një kartë që e quajnë tafto këtu dhe me atë mund të udhtojnë, pra të shkojnë e të vinë në Shqipëri, Greqi, por atë dokumentat, pasaportën greke nuk kanë arritur ta marrin dhe pas kaq vitesh. Në fakt janë 7 shqiptarë lindë që kandidojnë për parlamentin grek, të cilët janë zotuar për të zgjidhur edhe këto problematika që ka komuniteti i madh shqiptar që jeton në Greqi. Po. Po, jo vetëm në fakt, sepse problemi i dytë që shpesh deli pari, duke pasur parasysh numrin e madh të emigrantëve shqiptar në Greqi, është ai i pensioneve, që është një problem shumë i madh për të zgjidhur, sepse siç e kemi thënë, kanë punuar në të zezë dhe ky do të jetë një telash i madh. Ajo për cilën ne kemi pyetur specifikisht gjithashtu, janë zgjedhjet e së dielës dhe nga shkon elektorati shqiptar, pra nga shkon votuesi shqiptar këtu në Greqi. Dhe pjesa më e madhe na kanë thënë se votat e tyre do të shkojnë për të majtën. Jo vetëm për shkak të bindjeve, por edhe sepse 7 kandidatët shqiptar në këto zgjedhje garojnë për partitë e majta. Kështu që do të ishte një votë e natyrshme për ta, mbështetje e komunitetit shqiptar këtu. Gjithsesi, ajo që shohim është që vota e shqiptarëve do të jetë shumë e rëndësishme në këto zgjedhje, duke pasur parasysh që thirrjet këtu janë që duhet çdo vot. Pra çdo votë e mundshme duhet të merret, duhet të votohet. Po ashtu, duke pasur parasysh që për herë të parë votojnë grekët jashtë Greqisë, është një numër i konsiderueshëm, diku 220.000, por nëse gara do të jetë ngushtë midis Mitsotakis dhe Tsipras, çdo vot do ta bënte vërtet diferencën. Kështu që vota e shqiptarëve si komuniteti i cili është pothuaj gjysma e emigrantëve këtu është me shumë rëndësi. Linda, për mikrofonin e ABC News kanë folur edhe shqiptarët që jetojnë në Larisa, të cilët ti veti ke intervistuar, i ndjekim bashkë çfarë thonë. Këto zgjedhje, ashtu siç është bërë thirrje, gjithë komuniteti shqiptar duhet të mbështesi dhe të votojë të gjithë pjesën e majtë e cila përfaqësohet nga partitë të majtës, PASOK, Partia Komuniste dhe Partia Bazë, që e përfaqëson Alexis Tsipras, Siriza. Unë kam ardhur, jam brez i pari emigrantëve, të ardhur në 1991. Do më thënë i bje që pas 32 vjetësh të rojmë dhe të punojmë dhe të ngrejmë jetën tonë në një vend i cilin është bërë atë dheu i dytë. Në qofë se do më pyesnit se ç'është për ty Greqia, do të bëja krahasimin e nenës me njerëkën. Do të thënë, brezi jonë është brezi që u lindë në Shqipëri, nena jonë është Shqipëria, e cila nuk në mbajti dot, nuk në arriti dot. Dhe në u bë Greqia, ajo njerëka që t'i dha të gjitha. Çfarë punë bën këtu? Rashitja, aktimive, vaditja, korribar, ata bëjnë, që bëjnë. Fiton mirë? Pa, fitojnë, si më ditë, ja, si e shisë, fiton.
ku ashi do rrish, s'të jep një lek kot. Ju punoni këtu, po? Po, punojmë këtu. Si jeni? Apostol. Apostol, jeni? Po, prifti. Prifti, qëka të me bon këtu? Kristis. Qëka të me zonë? Me klak. Shofer klak? Shofer klak. Ah, shofer. Shofer, po, shofer klak. Sa vjetë të bonë në vëqin? 30 vjetë. 30 vjetë, po. Kur të ardhë në këtu? Kemë dë 98-ën. Kemi të duar, besoj. Po, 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 po. E ke marrë dokumentat? Dë gjitha, dë gjitha. Në regu zë gjitha. E jo. Se? Stua, së më gjemë. Po, nuk do të vëtoj, po. Po. Qfar kanë më shumë problem të emigrantët shqiptarë? Problem më shumë kanë ankesat për punë e pensioneve, për kërësoria, punë e pensioneve, kërësoria. Dhe për dokumentat që zvaritin shumë. Dy çështjet kryesore për Alinda i dëgjuam bashkë nga këto intervista që keni marrë ju në terren në Larisa, janë shqiptarët që jetojnë aty, janë pensionet, pra dy problemet kryesore edhe dokumentat, të cilat shpresohet të paktën nga komuniteti shqiptar që këtë herë do të marrin një zgjedhje në parlamentin e ri grek që do dalë pas zgjedhjeve të së diellës. Në fakt, ajo që ne kemi parë ndër vite, nuk është hera e parë që kemi kandidat shqiptar në zgjedhjet greke. Ina Panajoti, për shembull, ka qenë një nga kandidatet e cila ka kandiduar për Pasokun. Nuk fitoi, por gjithsesi, duhet pasur parasysh një fakt këtu që brezi dytë i emigrantëve shqiptar janë të lindur dhe të rritur në Greqi dhe të shkolluar ose në Greqi ose në vendet e perëndimit. Dhe kur ata kërkojnë vota, nuk është se kërkojnë thjesht nga komuniteti shqiptar, por natyrisht që komuniteti shqiptar është një, le të themi, një votë e sigurt për ta. Dhe gjithmonë pritshmëria është që më në fund të kemi këta shqiptar që të fitojnë dhe të hyjnë në parlamentin grek me 300 vende në emër të partive përkatëse. Ndërkohë, është me rëndësi të thuhet që këtu fushata është bazuar te ekonomia. Në të dyja, jo vetëm në dy partit kryesore, por në të gjitha partit, ekonomia ka qenë fokusi kryesor. Ndërkohë që në rastin e Mitsotakis, ai premton vazhdimin e rrugës që ka nisur, rritjen e zhvillimit ekonomik, kushte më të mira dhe standard më të mirë jetese për qytetarët. Aleksis Tsipras në fakt thot, sigurisht akuzon, sepse edhe është në opozit, akuzon në fakt Mitsotakis dhe Nea Demokratian për keq menaxhimin e ekonomisë, për dhe premton në fakt rritje rrogash dhe pensionesh, ndërkohë që Andrulakis, që është i treti me diku më shumë se sa 10%, në fakt i akuzon dy të parë, duke thënë që janë dy politikanë të njëjtë, njëri me kravat dhe tjetri pa kravat. Dhe premtimet e Andrulakis shkojnë në fakt më majtas, nëse mund ta themi kështu. Por në spektrin politik kemi një lloj ndarje ku Mitsotakis përfaqëson të djathën me politika tipike të djatha, ndërkohë që Tsipras, Andrulakis apo Varoufakis përfaqësojnë partitë e majta në një blok i cili pritet që të fitojë vota të konsiderueshme. A do të arrijnë që të mundin Mitsotakis? Kjo do të shihet nesër pasaj. Dhe diçka tjetër, Kostana, këtu është me rëndësi që këtu rezultati i zgjedhjeve del shumë shpejt. Kjo do të thotë që nesër në mbrëmje në orën 20, pra në orën 8, me orën e Greqisë gjithmonë, sepse këtu jemi një orë përpara, do të dim rezultatet preliminare, pra paraprake. Ndërkohë që në orën 21 do të dim rezultatet, pra do të dim kush ka fituar, nëse ka një vot finale dhe nëse shkohet në palotazh, nëse asnjëra nga palët nuk ka arritur që të fitojë, pra 50%. Atë që kërkohet. Do të jenë zgjedhje dinamike që do të transmetohen në kohë reale nga ekipi i ABC News i cili ka zbritur në terren bashkë me kolegen Linda Karandaku, të cilën e falenderoj për raportimin e saj. Linda, faleminderit edhe punë të mbar në vijim. Ne do të